Mësoj me një herë pa humbur kohë nga veta jo, Brilantin, përshëndes, falinderit që jemi së bashku. Përshëndetje, Vjeta, faleminderit shumë nga ju, përshëndetje gjithve. Shumë arritje, shumë shpejtë, brënda një kohë të shkurtër, qëfar do të thot kjo pjesmarje në Sanremo, e më tej pasaj ftesat që kanë mbritur edhe për në Kanë, në Luvër? Të gjitha filluan nga ekspozita që kisha në Dubai. I kaloj pritshmëritë e mia, nuk e prisja kur që do të lidhesha me mbar botën nga ekspozita në Dubai. Ka qenë vërtet një ëndër, edhe dua të them diçka shumë shpejt, të gjithë njerëzit presin që të kapin atë pikun e karrierës. Unë nuk e mendoja kur që piku i karrierës do ishte në ekspozitën time të parë. Asnjëherë nuk do përjetoj emocione më të mëdha se që kam përjetuar atje. Atje, një gjë që besoj nuk ta kishte marrë mendja kur ike nga Shqipëria, nga Lezhë? Po, kur, ashtë thjesht një ëndër për mua, vërtej që më rënqetet mishi në këto sekonda që po flasë, sepse më rikëtheve pas në kujtime, dhe unë asë një herë nuk e kam mënduar kur në jetë që unë do isha këtu ku jam sot në këto arritje dhe për më tepër edhe ato që ka po më presin. Kur e le Lezhën, cila ishte arsyeja dhe si shkove drejt Hollandës? Kam lënë Lezhën rreth moshës 21 vjeçare edhe për një jetë më të mirë, si të gjithë. Përpara aty në Shkodër kam shku të shkolla artistike, unë e kam pas pasion gjithmonë pikturën. Edhe për një jetë më të mirë, pastaj në Itali, nga Italia kemi ardhur në Hollandë. Edhe këtu shqyrë zotit e përfitua mazilin, edhe por kur nuk e mendoja që do të rikthehesha pasi isha shkëput nga piktura. Nuk e mendoja që do rikthehesha në piktur, por edhe, si i thojnë, life happens, jeta ndodhi, dhe unë fillova një rrugë tjetër, pasi kam qenë shumë apasionuar pas fashion designer, edhe mbarova një shkollë në Amsterdam, në Be Fashion Academy, me graduated më të larta, dhe atje direkt do filloja punë, vajzën e kisha të vogël 2 vjeqe, dhe mu dësh që të prisja, që të largoja kohën, sepse doja t'i kushtoja gjithë vëmendjen vajzave të mija, sepse janë prioriteti im. Qartë. Dhe nuk mund, se unë jetoj në Hagë, dhe nuk mund të vazhdoja të shkëputesha, ndërkohë që vajza ishte e vogël, dhe thjesht kisha koneksione me ato, pasi më ofruan punë direkte si stiliste atje, pasi kisha marrë gradën më të lartë atje. Dhe ishte një rrugë re. Prandaj po mundohesh aty në Hagë, që të gjeja dhe fillova punë në fashion në Hagë, ti fjalë. Tu pastaj, nëse do të dish, jam rikthyer pastaj krejt papritur në pikturë. Çfarë ndodhi? Kjo është historia që unë në këto 12 vite humba babain, dhe babaim Gjergje Lekaj ka qenë i apasionuar për pikturën. Ka qenë një talent i lindur, por që nuk mundi asnjëherë që ta vazhdonte pasionin e tij për pikturë, edhe sepse ashtu ishin kohët. Edhe për fat të keq ka jetuar gjithmonë me zemër të vrarë për saj për këtë kësaj gjëje. Edhe e njëjta gjë më ndodhi edhe mua, më desh të shkëputesha për shkak të krijimit të jetës së re, për sakrificat që të mund bëj të panumërta çdo emigrant që i bën, çdo emigrant shqiptar dhe çdo emigrant në këtë botë. Dhe pastaj ndodhi ajo që kur humba babain, vërtet u vrava shumë shpirtërisht se nuk kthehesha dot t'i thoja lam tu mirë, siç mund t'i ketë ndodhur shumë emigrantëve të tjerë. Nuk lëvizje dot nga Hollanda. Ishte e pamundur. Ashtu siç është akoma, por shpresoj që shumë shpejt ti mbyll këto gjëra që më kanë mbetur. Kështu marrin kofat keqësisht. Edhe pastaj si e përballon, si është si fakti që ti je vetëm, pamundësia për të ardhur, për të takuar, për t'i dhënë lamtumirën, e fundit babait në rastin tënd. Ishte shumë e rëndë, është akoma, është një plagë e hapur, të paktën deri sa ta, sinqerisht nuk mund të flas për këtë me vërtet jashtë mase, është vetëm ajo që Brilantina nuk e mban dot vetëm në këtë gjë dhe prandaj unë mundohem që mos të flas për këtë gjë, por duhet ta them pasi është e vërteta jetës time, e vërteta se si unë jam rikthy vetëm për hir të babait tim në pikturë, e humba babain dhe pas një viti, në 2017 kam humbur babain, që e përjetova jashtëzakonisht shumë keq, dhe pastaj unë pas një viti kam marrë për herë të parë, pas shumë vitesh, doja të bëja diçka që të bëja babain tim, shpirtin e tij të ndihej mirë me mua, dhe thash, unë do të marrë dhe të bëj një portret të babait tim,
dhe kam bërë këtë portret dhe më është kujtuar gjitha jeta e tij në atë gjatë asaj kohë që kam bërë portretin e babait, më kalon të jeta e tij dhe se si rrugët tona ndeshëshin dhe se si në fakt vetëm unë isha ajo që e kuptoja çka kishte përjetuar ai njeri, sa i zemruar kishte qenë ai që nuk e kishte ndjekur ëndrrën e tij. Pasi e njëjta gjë ku mendonte dhe mua dhe unë isha shumë e zemruar. Dhe ashtu si babai nuk dëshironte më të fliste për atë temë, edhe unë nuk dëshiroj të flisja më për atë temë. Por tani po ndodhte se unë kisha marr lapsin mas shumë vitesh, mbi 8 vite të bëja një portret dhe kjo gjë më goditi shumë dhe i bëra një premtim babait tim që unë do ta bëja një përpjekje dhe unë do të kthehesha vetëm për atë që të ndjek ëndrrën e tij. Por nuk e dija kurrë që do të plotësoja ëndrrën e tij në këtë mënyrë, unë do të plotësoja veten, sepse në fakt unë duke u munduar të shëroja atë, unë po shëroja veten time, unë po plotësohesha në mënyrë që vetëm një mrekulli mund ta përshkruaj. Kjo është e vërteta jetesime. Shumë vite e shkëputur, por dy pasione, dy zemra të bëra së bashku, bën pikërisht të gjë që u riktheve dhe direkt tek portretet, tek to realizime që të hapën dyert në ekspozita dhe në sallone shumë të rëndësishme. Mirëditoria ka qenë një tjetër në realizim yti. Po, dua të them se në momentin që pastaj unë vendosa të kthehem dhe e bëra këtë premtim dhe vendosa një qëllim shumë të madh vetes, është si të ringjallësh diçka që kishte vdekur me kohë dhe ishte vërtet shumë e vështirë të rikthesha unë pas kaq vitesh. Por në momentin që e kam postuar këtë portret, kam shikuar reagimet vërtet mbreslënëse që më kanë dhënë shumë zemër nga gjithë njerëzit, sidomos nga lesha që më njohin dhe më thanë që më kanë shkruar privat shumë, thanë ti nuk duhet kurrë të ndalësh më. Mi fjalë më dhanë shumë zemër, shumë besim. Unë gjithmonë kam pas besim të pamatë te vetja ime. Por gjithmonë është ajo një little push, si i thojnë, që duhet një nxitje, një shtysë e vogël. Po, një nxitje e vogël. Dhe pastaj unë kur riktheva, unë e bëra edhe një plan, se nuk është të do rikthesh dhe asnjë gjë s'mund të ndodhte në këtë mënyrë. Unë thjesht bëra një plan dhe thash do vazhdoj të pikturoj. Kam pyetur një ndërtit piktorët më të mëdhenj në botë, që është Michael Knepper, e kam kontaktuar, i kam marrë sepse ai është vërtet ekzemplar dhe thonë që nëse të bëhesh me i mirë, duhet të mësosh nga më të mirët dhe unë këto këshilla mi ka dhënë baba im dhe unë i ndjek gjithmonë këshillat e tij. Edhe e kam kontaktuar dhe më ka treguar për mënyrën se si arrin ai hiperrealizmin, pasi jo gjithkush mund ta realizoj, ta arrij. Edhe unë jam shumë e fiksuar me detajet, edhe në shkollën Amsterdam që mbarova dola si një perfeksioniste nga që isha e fiksuar me detajet në të qepjes, të gjërave se si bëhen, ta më nxorën si perfeksioniste. Edhe pastaj mos i mora idetë dhe unë e krijova nga Michael Knepper, unë pastaj e krijova një stil timin, sepse nuk është mirë asnjëherë të bësh gjërat identike siç e bëjnë të tjerë. Unë doja gjithmonë të kisha një stil timin të pikturë. E kam realizuar dhe shikoja që piktur mas pikture, kjo me dilnin shumë të gjalla dhe çuditesha dhe vetëm vetën time. Edhe po brenda të bëja një plan se unë këto piktura duhet t'i tregoja botës në një galeri internacionale, po cila do ishte ajo, se edhe ajo duhet të zgjidhej tamam. Se piksunimet i kisha shumë të larta, premtimin që i kisha bërë vetës, duhet vërtet që të bëja një plan shumë të madh për këtë gjë. Shikova një herë në Danimark, bëhen në Amsterdam, bëhen në Germany. Gjithë ato i kam fjali, kam shikuar, po pastaj mua më vjen një ftesë nga World Art Dubai, që me kishin shikuar në Instagram. Hej, kemi parë artin tënë, do ishim shumë krenar të kishim të këtu, më thojnë. Edhe i shikoj kush janë tënë, ne jemi galeria më madhe, ne pikasim artist nga gjithë bota. I them, do t'i shikoj se kush jeni ju dhe të këtë përgjigje. I shikoj, ishin vërtet diçka ekzemplare, me fjalë kjo ishte ajo që unë kërkoja. Dhe vërtet e bjeta çdo gjë që më ka ndodhur është si një mrekulli, sepse unë nganjëherë kërkoj në këtë rrugë dhe më vim papritur në një rrugë tjetër. Gjithmonë shumë ka ndodhur në jetën time. Edhe e shikova, por ama ke punuar, pavarësisht pa e kuptuar, ke punuar në atë drejtim dhe je shpërblyerja ku je sot. E fundit fare me një fjali, çfarë pret? Pra cilat janë gjërat më të bukura që për cilat je në pritje?
Po, absolutisht. Pas suksesit që kisha në Dubai, kur e kam bërë galerinë time që u bë epiqendra e gjithë asaj galerie, që me kanë përkrahu të gjithë menaxherët dhe drejtoresha e gjithë galerisë, dhe që akoma me kontaktojnë që të shkoj, ka qenë një ëndër që e kam përjetuar, kur nuk e mendoja dhe më duk si kur e realizova atë qëllimin, atë planin, pasi me erdhën kontrata nga drejtor internacional të galerive, ishte një ëndër që përjetoja. Dhe tani, pas kësaj që kisha dhe në Sanremo një tjetër ëndër realizuar me dëmë shpërblimin e çmimit Artistic Career Award 2023, ka qenë një tjetër ëndër, por nuk është vetëm kjo, unë e kam marrë ftesa dhe e para piktore shqiptare do jenë përsa më kanë thënë mua tani këtë galerisë që do marrë në Cannes Art Festival, jo Film Festival. Në Art Festival do jemi para dhe kjo është një realizim shumë i madh që unë pres të bëj, pasi duke pasur besimin dhe duke shikuar reagimin që ka në njerëzit kur shikojnë artin tim, unë kam një vetbesim shumë të madh dhe po kërkoj edhe për një stilistë që të merret me fustanin. Kështu vazhdo me vetbesim, të uroj më të mira, shumë suksese Brilantin, se kam të i kaluar minutazhin. E di, e shikoj, dhe... më fal. Kështu që nuk vazhdojmë dot më tej, por do të jemi në takime në vijim gjatë pjesëmarrjeve dhe arritjeve tua të mëtejshme, për cilat uroj të jenë lart e më lart dhe u dëgjoft për gjithmonë më tepër emri dhe mbiemrit në të njëjtën kohë. Dëshiroj gjithë mirat, faleminderit që ishim së bashku. Juve që na ndoqët. Pas pak fillon në për këtë sezon edhe përputhen në edicionin e ti të radhës, kështu që mbas publicitetit jeni në shoqërinë e Megi Pojani dhe përputhen që nis dhe transmitimin edhe për këtë vit të ri televizit. Bashkë jemi nesër, tu ka veshitës në Rëmpes Top Channel.